7 fëmi dhe një mësues u vran gjatë një sulmi më armë zjarë në një shkollë të qytetit të rusë të Kazanit. Më shumë se 20 të tjerë kryesisht në zënës mbetën të plagosur, një 19 vjeqarë që dyshojë të jetë autori sulmi të shdëvën në pranga. Pas sulmit në shkollë, kumë petën të vrar një sërë persona është kryesisht fëmi, kemi një suretimat lidhur me rastin kriminal. Fidhimisht u folë për më shumë viktima e gjithashtu për një agresor të dyti dy cili ishte ekzekutuar nga efektivet, por më vonë autoritetet konfirmuan se nuk kishin identifikuar një bashk të mundshëm. Si pas të dënave për një iri armatosur hyri në godin dhe hapi zjarë, agresori unë dhe është identifikuar nga autoritetet si një banor lokal i lindur në vitin 2001. Si që mësojë disa fëmi u odhe nga dritarja për t'i shpëtuar të shtënave, media tru se thonë se dy prej viktimave ishin shënuar si pasoj e hedhjes nga kati dytë. Forca të shtuara policore dhe ambulanca u pozicionua në zonë, ndërsa fëmije dhe mësues evakuashin, presidenti Vladimir Putin njoftoj rishikim të ligjeve për kontrolin e armëve.